Tung tung mis të emisionit In and Out, jemi së bashku 6 minutave në vazhdim me gjitha materialet që kemi përgatitur për ju. Në emisionin In and Out kemi pas mysafir të shumë dhe mysafir të sferave të ndryshme, si këngëtar, model, aktor, valltar e shumë mysafir të ndryshme nga sfera të ndryshme. Por, për herë të parë në emisionin In and Out kemi një deputete të Republikës së Kosovës. Por, si që dim, ne në In and Out nuk do të flasim për politikën, por do të flasim temat të ndryshme. Dhe, kësa here me ne, për her të par, është Valentina Bunjaku Regjepi, një deputete cila ka disa mandate që është deputete në Parlamentin e Kosovës. Por, Valentina do të na flasë më shumë rreth pasurisë sa 1.5 milion. Sigurisht, ne e pytëm Valentinës se çfarë do të bënte ajo, nëse burri i saj doja kërkonte që ta braktisë LDK-n. Njëkohësisht, siç e dim, Valentina ka qenë edhe profesoresh e matematikës. Ajo ka vendosur që t'i notoj disa nga këngëtarët që ne i kemi zgjedhur për të. Por, çfarë thot ajo për Ferën? Çfarë note ka pas Ferën në matematikë? Gjitha këto do i kuptojmë në vazhdim me Valentina Bunjaku Regjepi. Ashtu si që dhe ju paralajmërova në studio, tani kam derën dhe knacin që në In and Out kam një deputete, ashtu si thash është Valentina Bunjaku Regjepi. Valentina, faleminderit shumë që na pranove në kuvend dhe faleminderit që pranove thjesht pjesë jonë. Faleminderit për juve për intervistën. Knaci, Valentina, kemi vendosur që me bëjmë intervistën pak më ndryshe, me të lëmë pak rahat për politikës, dhe ndoshtë alo dhe është ditë me politikë. Bëllë mirë. Po, sigurisht e kena mja njës pak me folë për politikën, për fillimet e tua, qysh ka qenë rrugtimi Valentinës në drejt politikës? Po, politikën unë e kam ta shikume prej babës tem, dhe herën e parë kërë këm dalë në listë kam qenë për këshiltare komunale, ma ndajem bo kryesuse kuvendit Gjilan, kam dalë kandidate jashtëzakonisht e votume, tu i falenderu qytetarëve normalisht. Mandej tash është i treti mandat deputet, për herë të parë si deputet kur i marë normalisht u konë ndjenjë me veçantë dhe ki parandu në ki ndryshe parlamentin derisa të vjen këto, kur vjen këto duket shumë normale, shumë rëndomt. A ka pas në moment ku e thonë pse hina kësaj punët politikës, pse hina, pse u bona deputete? Po, po, ka pas, sepse sinqeresht politika është sfidë, edhe është mu i me thonë, nuk është profesion, po është puna ma e fështirë që mundët me bo një deputete, si do mos gru. Politika për mendimin tem është maraton, vazhdan, dhe nuk duhet mu likështu edhe mu dorzu. Me që nuk dorzona dhe nuk likështona, sfidat gjithmonë më kam bo matë fort. Normalisht që sfida kom pas, ndo njëherë sfidat jenë karshi qytetarve, karshi partive tjera, po shumë herë ki sfida dhe mranda partis tonë dhe mranda subjektit tonë, dhe sarë që mund vini sfid kështo, sidomos sfida e mbranshme, të nesër më nëquna me shumë energji dhe jo me palodhshme për me arrit qëllimin dhe synimet e mija të cilat i kam, sepse absolutisht asë një ragjem i qovë do kujt nuk mundet më mlikështu, po vetë sa më forcanë. Valentin, ma mirë në Gjilana në Prishtinë? Jo, Gjilani është ime, une absolutisht nuk rrinë Prishtinë, gjithmonë u tëtoj, sepse vetën Valentina e vërtetë një vetë në Gjilanë. Në Gjilanë e kom rrethin të em, njerës të mi që shumë i duë dhe shumë i respektoj, po një kosesht më kanë kësuj me të mirë. Ndodhë për shambull ku do që shkoj, edhe në qovë se hitë s'kom ta kem e dikon, ku do që shkoj, unë e mu i mullë s'paku 3-4 tavolina, sepse janë njarë që i një atë që i duhe dhe që më dojnë. Kuptohet që gjdojeri e praneshme para medjave, seancave, gjitha këto. Cilat janë kritikat më të shpeshta që t'i apin familja jote? Familja im më japin kritika për shembull, pse se thotë çështo, po e thotë çështo, aden. Kjo është mos leti me kritiku prej vendit, karshi të qiku, në qovë se kur jeshti para medjave, ndoshta për një moment nuk vjen që e fjallë, apo nuk kujtohet diçka që ka u dosht me thonë ndryshe një fjallë. Në këtë rast kam kritika, kam pej babës tem, prej bashkëshortit, pej shoqeve, prej shokve që më dunë shumë dhe dojnë më mpa perfekte, gjithmonë ju delë diçka që si ju ka pëlqy, përso që une i ndëgjaj kritikat e tyne, po më fëndë tëmë, ndishi ma mirë, haj që koni jo bëne ma mirë, sepse për ndryshë më keni lodha, me kuptan. Tin, me qënë se je që tri mandate deputete, a ndonë me gjithë shikuesit e radio televizionit njës të një, në një ndër momentet më
fani ose një ndër momentet më cikletshme që ke pas gjatë tërë këtyre? Kur kemi pas mesazha kërcënimi, kërcënuese dhe kur na kanë kërcënuar me familje. Ai ka qenë moment irritus, se jo i frigës, po moment irritus dhe më ka ardhur shumë keq deri çfarë mose, deri çfarë niveli kam rrirë, realisht kjo është një jonja për me shantazhu apo për me kërcënu një deputete. Bile-bile, kur kemi dalë prej kuvendit, kolegët e mi, deputet, kanë thonë që ti nuk rrën këtu në Prishtinë, atë për cilëm dherë në Gjilanë, se për ndodhë dishka rrugës, unë këmë thonë me di që veni dikush mas me e dherë në Gjilanë kur si flasë, sepse unë kërkuj bërë si këmë, edhe shkoj në Kosovën tem, qytetin tem, bashk kur du, shkoj edhe kur du këthena, sepse nuk frigona prej askuj. Kështu që ka qenë një moment irritus atëherë. Ma fani, ka momente shumë fani, për shembull, që ndodhin. Po, që ndodhin në parlament, në herë apo den, ka qenë një moment gënja, që i alëshoj në gjizimet Zotit Kurti edhe që e bënë atë fjalimin më të drejtën mas gënës e isha në radhën me folë edhe kur foli gënja, qa që kryu një par atmosferën parlamentun e vrap e shtypa edhe e të rigja fjallën. Bile kolegja ima për përbëdhë, pëse mëri sa të erdhë radha ti e të rigja fjallën, thash s'ka më me folë mas gënës, se s'na kalon më vend me folë, se qa që ke e mirë, kështu që mos pat vend me folë. Tina, pëndalim pak tek bashkëshortit. Me qenë se gjatën kohës e ki një punë që ki takimit shumë të ndryshme orare pa orare, a e ki burë në gjelës? Jo, jo me sigur që jo. Sepse për më konë gjelës, duhet me pas një parë loj dyshimi në këtë rast. Po, unë edhe bashkëshorti jem një përmi shumë vite, shumë vite. Unë kam qenë shumë e rejtë kër jom njofë me bashkëshortin tem, edhe nuk e kam veç burë, po e kam edhe shok. Po nëse burri ta kërkën, thët dësh milion LDK-n. LDK-n? Me ndru partijin. Asë një herë nuk e ndëgjaj. Mundu dhe që me thonë, haj me thonë kërkur se nalë, pa e ndëgjaj e nërë gjithka tjetër. Asë një herë nuk e ndëgjaj partijin. Po nëse kisha ardhë puna shumë pizk me burri. Po nuk vjen puna shumë që aty zjen, sepse edhe ajo zdo më apru më punën që aty se afet ma e shtajt jam unë e se krej tjerat. E vërtet. E kështu që. Okej, Tin, një lajmë i fundi që e kom lexu, ti ka bërë shumë bujtë madhe. Edhe është për pasunin tënde e cilë është rreth 1 milion e 500.000 euro. Në cilin mandat i ke fitu të tënë këtë madhe? Unë e mëj me thonë që pri kur jom deputet, ma shumë kom hupë se kom fitu. Ndoshta është për në me, qytetarët nuk besojnë. Se kjo inflacion i lartë, këtu paga tullëta, kur më dëgjojnë mu, këto që po e thëmë ma shumë kom hupë se kom fitu, sinqeresht ndoshta t'inglën në veshin e tyne e pabesushme. Po me sinqeritetin matë madhjive, pjo thamë që unë politikë, financiarisht, ma shumë kom hupë se sa që kom fitu. Sepse kur jesh deputet, e ki pagën pak matë madhe, edhe kur t'ullësh me qytetarë, absolutisht një është e fyme me lonë dikon tjetër më t'pagu. Kështu që gjithë qytetarët që une takona, dreka, dorka, kafe, unë i heki financat e mija prej pagës të deputetit. E para qëke. E dyta, kur komin politik ka qene njëta pasuni. Kjo pasuni është e familjes burret, edhe absolutisht nuk është e jamja. Po neve si deputet u dosht me deklaru, sepse na jena pasunin e përbashkët, edhe u dosht me deklaru pasunin. Unë ju garantoj që më shumë kom hupë si deputet, sa që kom fitu financiarisht. Po prej politikës asë kur gjo, unë e kam një vetur të jamon personale, edhe kur gjë tjetër s'kam. Tin, gjatë kohës, kur qaqë pa kohët të lirë kur ke, a dhe gjënë muzikë? Dëgjoj, bala, më thonë drejten qka qëllon në të vë e ndëgjoj. Ndë njëherë rrugës ka të vi, me folë drejt shoqet më kam bo një farë qipi aty në vetur, edhe kështu që cilat djenë me rallë që ato e ndëgjoj. A kështu s'ki diçka të preferume? Diçka të preferume nuk kam, po i ndëgjoj gjitha gjandrët e muzikës, dhe sinqeresht. Pak këtu kongë vajtuzi, kam fërtë mërzi, nuk më dëgjohon ato kongë, se absolutisht zvuj për kur gja, i falem dirit zotit, i kam të natë mirat. Kështu që, qëfar dhe muzike më i më dëgjohon dhe nuk më rronë fërtë beshin? Sigurisht edhe shikues tanë, edin që ju e një profesoreshe matematikës, edhe para se me u bo deputete, ke qenë profesoreshe në Gjilan, dhe unë kam vendos që me ti thonë disa emrat të këngtarve, edhe ti me i në tu si pas shijës tonë dhe në këtë rast. Menova njerë edhe disa deputete,
Po thash sigurisht modestia është nivel, edhe sigurt krenë jo, alerë. Jo, nëse menoj në ndryshë, sinqerisht e thom, po e, tash më thonë drejten unë personalisht, ndoshta edhe pak ma gjatë në parlament, e, kam raportet mira me të gjithë deputatët, si të opozitës, ashtu edhe të opozitës, dhe gjithë se cilin e vlerësoj, sinqerisht po ta thom. Nuk mujmë dalu asni deputatë, se jemi shumë kolegial në parlament dhe funksionojmë bashkarisht, por bindjet e tona politike e, i mbonë se cili për veti. Në të na këngëtartë më mirë. Okay. Edhe po filloj me Dafina Zeqiri. Më pëlqen. Qa note e këshilën? Prej nishit dhe më djetë. Shtoqe. Durata Dora. Edhe kjo më pëlqen i kote kënë pira, kote fundit. Peqe. Leonora Jakupi. Më pëlqen, po pak anon ka PDK-ja. Ama si këngëtare më pëlqen e kisha notu gjasht. Gjasht. Ferën. E kam shumë për zemër. Se sinqeresht, e kisha notu për, për muzikën e ti që e bën, për gjeneratën e vetë, e kisha notu 10. Okay. Për gjeneratën e vetë është fjalla. A për neve, ndoshta edhe për gjeneratat më të vjetra, sigurisht se nuk është ndoshta aq i përshtatshëm. Ferën e ke pasë dhe në zonë të ka pasë matematikë? Nesh. Edhe tu i ka thonë profesor Esha, nesh e ke pasë. Okej, okay, dënë gjonin. Gjoshtë. I kemi edhe dy emrat fundit. Adelina Ismailin. Edhe tjetër i fundit li është? Adelina Ismailin. 10. Edhe i fundit është Meda. Meda? 5. Adelina është yll për gjithë muzikën. Unë kohën kur Adelina ka qenë më rej, edhe unë më rej. Kur ka ushtrin time do ta bëj me Ibrahim Rugovën, sot sa arën dhe gjatë kanë më rëqia dhe trupi, sepse ajo po një emocion veçantë ka pas, edhe kështu që është i këngëtare ime preferume. Mendim falënderit shumë për kohën që ndatë me ne, një kënaqësi shumë e veçantë, sigurisht për ne edhe për këto informacione, me qenë se jo në pyetje ndoshta që nuk, asë shikues nuk i kanë dëgjumë më parë, kështu që falënderit shumë. Ishin pyetje pak më ndryshe, kështu që falënderit juve dhe juroj sukses në punën e ju, se seriozisht kena na nevoj për si pyetje jashtë politikës. Falënderit dhe unë jashtë, shumë falënderit. Një falënderim për butikun Ketchup për kujdeset për veshjen time. Ndërsa ju miq të emisionit In and Out, vazhdoni të na shkruani në rrjetet tona sociale inandout.rtv21. Mund na kërkoni artistë ndryshëm, mund na shkruani edhe komente të mira, edhe ato jo të mira. Njëkohësisht mund të kërkoni se çfarë doni të shihni në In and Out. Nga Ungraniti. Vazhdoni të qëndroni me Radio Televizionin 21. Miru pafshim.